Allahu Gjeleshanuhu ka bë kushte para prake, edhe atë mund lirishtemi psikologjike të banorët e Medines që ata ta pranojnë islami. Edhe këtë e thot edhe Ibn Kajimi, thot Allahu Gjeleshanuhu ashtu e ka regullu, da vetin islam, e bëni që Medinasët të pranojnë dhe Medinasët të kenë kontakt me Jahudit dhe Jahudit të tregojnë Medinasëve se do të vijë një pejgamber dhe këto të interesohen para tyne, pra këto janë kushte para prake. Për çfarë? Që të vijë puna të regulohet kur të vijë koha e hijretit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të kese ku të shkojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra e planifikume ka qenë nga ana Allahu Gjeleshanu, ashtu i ka rëndit Allahu Gjeleshanu kushtet që të vje puna të kese vend strehimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, jo vetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, por edhe besimtarët e ti, nga se Allahu Gjeleshanu normal e ka ditë se mushrikët e Mekës ata do më thonë do t'i përzonë musliman, do t'i dëbojnë, do t'ua konfiskojnë pasurit e tyre, edhe normal ato pa tjetër duhet kemë një vend strahim dikund. Pra, këto para kushte, të cilat i ka përgatit Allahu Gjeleshanuhu, bën që Medinasët të pranojnë islamin. Adhe pse adhe ato ishin mushika. Por duke marë parasysh se kanë pas kontakt me Jahudit, edhe pra Jahudit kanë pas dituri se do të vijë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe Jahudit shpesh kur kanë janë zonë me arabët, me mushrikët e Medines, janë zonë edhe u kanë thonë, po, ju pritni edhe pak është e koha që të vijë një pejgamber për juve, edhe ai kur do të vijë ne do ta ndjekim atë pejgamberin dhe do t'u luftojmë juve. Edhe këto kanë qenë pastaj të interesum, si që e përmendëm si me në kalum, kur e kanë taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Akabe, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thonë se unë jam i dërguar i Allahut, ato kanë thonë, ah, ki kona për atë të cilin në kanë folë neve jahudit, në kanë tregu jahudit. Hajtë të pranojmë ma shpejt ne, se nuk kanë marrë vesh jahudit e po e pranojmë ato. Ajo në diturinë Allahu Gjeleshanu ka qenë, ekzistume, se jahudit me vulletin e tyre nuk dhe ta pranojnë për jamejnë se Allah ose në. Nuk dhe ta pranojnë dhe ata, si shdihet dhe më tha nuk e kam pranojnë. Pra, për të qartësu këtë më mirë, të tërgojmë njerë situatën shoqërore, mund të themi, të Medinjës. Pra, Medinja, në fillim, Medinja, në Medine jetonin mushrikët e Medines të cilët ishin vendas që i takojshin fisit Hazreç edhe Eus edhe ardhacakët jahudi. E shifni se ka para përgatit Allah në shanë. E ka bon që të kese ardhacak jahudi në mënyrë që kur të vijë Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe para se marrë për Amerja Sam, ato të përgatitin terenin, që të kenë një uri, se Arabët, mushrikët, nuk kanë pas dituri për pejgamberët. Nuk kanë pas një uri se Allahu dërgon pejgamber. Ato dras kanë qenë. Më thënë, njerës të cilët nuk kanë ditë për, ndoshta dikush, për shemë, ma intelektuali i tyre, ndoshta, dhe më thënë ka ditë diçka, dhe më thënë, ama shumë pak, ndërsa një gjë e tillë të jahudit ka qenë, dhe më thënë, mëse e njohur, edhe ka qenë, dhe më thënë, e pa dyshim, si që kina përmend, se ata, si që të Allah zhërshën dhe në Koran, Muhammedin a.s. e njohën më mirë se bitë e tyne, se fmitë e tyne, edhe asë të Umeri, kër i ka pëjtë, nëse u kujtohet një jahudit që e ka pranu islamin, e ka pëjtë i ka thënë, ju a e dini, Muhammedin a.s. me edishi, më herët,
si kur bitët rinë, a, thot, Muhammed në a.s. ne e kena ditë, jo si bitët rinë, si bitë tonë, po e kena ditë më fortë, më mirë, s'kina pas asë një farë dyshimin e ta. Pra ka qenë shumë e njohur një gjahë t'ilë, po bile thot bitë tonë nuk i njofëm më aqë mirë, sepse ka mundësit kese dhe një hile atë, a te Muhammedi, s'kina pas asë një farë dyshimi se gjdo liber, gjdo udheqës fetari i një në ka tregu për një gjallë tijlë. Vashdimisht, atër është për cilë, jo. është për cilë, pra shumë e njo. E shifni, pra Allah Zashan ka bë para përgatitje. Kështu që, si që përmendëm, jahudit, du më thonë, ishin ardhacak në Medine, dhe normal, du më thonë, këshin bë shtëpit e tyne, ama ishin ardhacak. Ndërsa vendas ishin Fisi Khazrej dhe Aus. Në regull. Jahudit, si që dini, ata kanë bë intriga, janë mundu të bëjnë intriga, më thonë, edhe se ajo nuk mundet e pa mundur është ta bëjnë një gjithë të tilë, por ata, më thonë, janë talë faktikisht, edhe me ligjit Allahu Gjeleshanuhu, normal, ata një gjithë të tilë e kanë bë edhe me Arabët, po ndoshte edhe e kanë bë për ata se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam do të vijë edhe te ata. Në më thonë, do t'je se do t'i takoj kombit Arab, e nuk do t'je se do më thonë prej jahudive. Edhe kryesore, ata natyre e tyre është që t'bëjnë përçarje mes njerësve. Ashto natyren e kanë. Ata bëjnë përçarje, ju fësidu në fil ardhët. E kryesore, këta që ka banën, këta kanë bërë që të kese përçarje të madhe dhe të thellë midis Eusit dhe Khazrejit. Për shfar, ka një fjallë arabe i thonë ferret, të sund, përçaj dhe sunda, edhe shqip i thonë, pa, përçaj dhe sunda. Pra i kanë përça vendasët që të dominojnë pastaj ata. Këto ishin tre fise jahudit. Dhe më thënë, ishte për jahudive, fisi Beni Kurejdha, fisi Beni Nadir dhe fisi Beni Kainuka. Tre fise ishin, jahudit. Edhe kështu që duke tentu, duke u mundu që të bëjnë përsharë, të futin përsharje mes Eusit dhe Khazrejit, Arabve vendas që ishin, edhe arritën dërita jo, sa që të regohet se 120 vjetë, dhe më thënë, e përmenëm edhe ketë, armici kanë pas Ausët dhe Khazrejët mes vete. 120 vjetë. Dhe si e fundit, normal, ata e kanë arrit një gjithë të tjilë duke bo, dhe më thënë, miqësi, kanë thënë, e kanë bo ato me muhabet, me plan, ju të të bohi alat për Eusët, a ne dhe të bohëna për Khazrejët. A dhe kështu që ne dhe të, si kur tash për shembol, njëni për shembol me partin, me ketë parti, e qëtën me ketë, kështu që dhe edhe më thonë, puna të manë përsëri, muslimant, pa, përçarje. E njëta, më thonë njëta taktikë. E kryesore, thotë, Euset u bën areat me Beni Kurejdhën, ndësa Khazrejët u bën me Beni Nadirin dhe me Beni Kainukarin. Edhe kështu që si lufta apo përsharja beteja e fundit, që në këtë betej pat me të vërtet vrasjet mdoja dhe ato prej Paris të Arabve, e kishë emi në jo beteja Maukiatu Buath, në thënë njarja apo katastrofa e Buathit. Kjo ka zgjatë, do më thënë, disa vite, edhe një kodë, do më thënë, gjatë, jo vite, për një kodë gjatë, edhe kjo ka ndodhë para fërsisht tre vite para hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A në shifri, në thënë, jahudit me shdo kusht ato kanë punë, kanë tentu, edhe me ardhën e
Qysh ku ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë tentu me mendimet e tyre, ato nuk kanë ditë se Allahu xhaleshanu ka planifikuar ndryshe. Nuk kanë ditë se ato do t'i shërbejnë hijretit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ato se kanë ditë. Ha? Ata bëjnë kurthe, ndërsa Allahu xhaleshanu kurthet e tyre u a kthen vetë atyre. Është ajeti kuranor, ja ki dune kejta, ju khadi'un Allah, po, po mu e khadi'uhum. Ata mundohen, tentojnë t'i bëjnë kurth, kurse Allah, dhe në shanu, Allah u a këthen kurthet në ftyrat e tyne. Pra, kundër tyne, faktikisht ato dhe të veprojnë. E kryesore, arabët, në këtë në gjarjen, apo këtë katastrofën, luftën e fundit që ishte Buath, në këtë, të më thanë, murën mësim të mafë. Edhe thanë, me të vërtet ne ina, më thanë, shumë keqë, në situatë keqë, ne kanë përsha jahudit, ne duhet si e si, të më thanë, të tentojmë. Faktikisht jenë vetëdisu. Kësa i thonë, të më thanë, Allahu Zëreshanu ka bo kushte paraprake. Kushte paraprake për të pranu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ata. Se edhe aty, këtë mushika janë kanë. Arabët mushika janë kanë. Ja ku ditë, më thënë, ehli kitab kanë qenë. E kryesore, Allahu Xhaleshanuhu e solli që disa njerës kryesor prej banorve të Medinës, të atakojnë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem në Akabe, edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem të tregojë për Islamin, edhe erdhi puna deri te ajo që, domethënë, të bëhet edhe marrveshja, të cilën edhe e përmendëm në mësimin e kaluar.